Njavën e parë, unë dhe të fillë dhe me dialogun me pakicën sërbe me një. Se ka bërë asë një kryeministri dhe me sot, të të bëjë. Por kjo nuk u bë. Kryeministri Kurti, si pas njohësve të politikës, asnjëherë nuk u takua me serbët që jetojnë në Kosovë. Madje as tash pas gati 2 vjetësh nga ky premtim, nuk janë të ditura planet e kryeministrit se kur do të fillojë dialogun e brendshëm. Kjo sipas politikanit serb në Kosovë Nenad Drašić është dëshpëruese. Për mua sinqerisht është absolutisht dëshpëruese së pari që kryeministri shumë herë i bën deklarata në emër të serbëve pa u konsultuar asnjë serb. Është dëshpëruese që kryeministri ka vetëm një bashkëpunëtori Sërbë dhe aja është Goran Rakiqi, është dëshpru se po ashtu që kryeministër nuk ka ose nuk shkon në asnjë vend të Kosovës ta ketë bilje kafe me Sërbët. Në anën tjetër nga grupi për studime juridike dhe politike Arbresha Logja, thotë se dialogu i brendshëm është shumë i rëndësishëm, si pasaj një gjë e tillë duhet të bëhet sa më shpejt e jetë mundur. Ne konsiderojmë që është te jetë rëndësishme që të fillohet një dialog i brendshëm me këtë komunitet në Kosovë dhe kjo bëhet ende më e rëndësishme duke e pas parasysh faktin që komuniteti sërb i Kosovës instrumentalizohet në shkallë të mëdha nga Beogradi. Për të evitu këtë instrumentalizim apo për të zbutur ndikimin që Beogradi ka mbi komunitetin sërbë në Kosovë, unë konsideroj që është të rëndësishme që qeveria Kosovës të filloj dialogun e brendshëm. A ju tha se për të ndihmës ose efektit në procesin e dialogut, dialogu i brendshëm e sërbë do t'i kontribon të funksionimit të brendshëm të shtetit. ATV-ja ka kërkuar përgjigje nga qeveria Kosovës lidhur me dialogun e brendshëm e sërbët, por nuk ka marë përgjigje.